Deputetja demokrate Mimoza Hajdarmataj dhe kryeministri Edi Rama i thanë po ftesave të njëri tjetrit për të vizituar Valbonën. Ju ftoj që ta vizitoni të paktën një herë si kryeministër Valbonën. Dhe thuajo me besë se cila është leverdia për tropojanët, por edhe për gjithë shqiptarët. Një Valbonë turistike apo një Valbonë energjetike. Dua ta ftoj të vi me mua në Tropoj, do të shkoj për pak ditë në Tropoj. Po, patjetër do jem me ju. Shkak për replikat mes tyre, u bë ndërtimi i heceve në Valbon. Shefi i qeverisë Edi Rama u duk i kënaqur kur tha se falti është shpëtuar natyra veriore dhe foli për anullimin e 9 heceve dhe lejimin e 2 të tillëve. Janë 11 leje për hidrocentrale që janë dhënë me urdhër të ish kryeministrit nga Valbona. Kur dëgjoni hidrocentrale në Valbon lidhur me këto 2 projekte, sepse 9 të tjerave nuk ja kemi hapur dritin e shile, mos parafytyroni diga. Dhe peizazhi është tërësisht i pacënuar. Nga ana tjetër, Hajdarmataj i kujtoi kryeministrit se banorët e Tropojës nuk do të ushqehen me gurët dekorativ të vendosur nga rilindja urbane, por u duhen vende pune dhe mirëqenie, sekretin ja tregoi kryeministri Rama. Faleminderit, e kam kurajon t'ju them edhe për rilindjen urbane, por ta dini që ajo shëtitore do të sjell 0 punësim, 0 lek në për familjet e tropojanëve. Do bëhet një bulevard, do shtrohet, do jemi të kënaqur që do shëtisim, edhe ju nëse doni, apo të gjithë ata që shkojnë dhe janë të apasionuar pas turizmit. Ke ata ca turistët që ndronë sekreti zonjë. Ke ata ca turistët. Por demokratja kishte edhe të tjera shqetësime që lidhen me fatin e prodhimeve të Tropojës. Këtë herë përgjigjen e mori nga socialisti Paulin Stërkaj. Nuk ka asnjë treg, nuk është bërë asnjë gjë, nuk do gjeni në këto 3 vjet asnjë serë të shtuar në Tropoj. Shmalcore jeme, po emrin se kam mësua akoma. Deri sot nga tregu i Malësisë Madhe janë shit 700 ton gështenj e cilësisë parë në treg të brendshëm dhe të jashtëm. Përbimet nacionale, boronicën, shërbelen, levandon, e gjithë bim tjera makthin, ato po shiten ditë për ditë nga alpinët e mi, nuk e di që a bojnë alpinët tuaj.